qeveritë në Shqipëri, ose pushtetet, u qenë të lira të i lanë duart me qytetarët e tyre dhe ju thanë ndërtoni si do vi. Ndërko, individet që janë shumë të lirë për balë ligjit dhe për balë qeverisë dhe ndërtuan, si shdeshen, si thonë, në një farë mënyre, bëj qatë duash të do bëj qatë duan. Shqipëria e ujrave, Shqipëria e këtyre përmbytjeve, Shqipëria e këtyre inundatave, po ta quajmë inundat, është mund ta konsiderojmë më mirë Shqipëri elektorale se sa Shqipëri e qytetarëve, Shqipëri e lirisë, Shqipëri e... Dhe më thënë, pushteti ka kërkuar vota që qytetarit të marë rrugën drejt greminave. Për pak vota, ne kemi ardhur në këtë pikë. Mund të themë se Shqipëria nuk është qeverisur, si të thuash nuk është lidhët, nuk i ka prirë njëri. Shqipërisë, qytetarëve të Shqipërisë u kanë ardhë qeveritë, u kanë ardhë pasë. Çfarë doni të bëni, sa populizëm doni, sa keqë doni të përmbytim fushat, sa keqë doni të ndërtojmë shtëpitë. Zotit Çupi, ajo që është e re këtë herë, si pas meje, në vëzhgimin tim, nuk është përmbytja. Përmbytja është e vjetër, vjen dhe shkon për fajt natyrës dhe të infrastrukturës, por këtë herë, si rralë herë më parë, kemi parë rrugë të reja të gremisura, skelete urash, urat të ikura, si asin herë më parë, që të regon për pun të këshia publike, që të regon për përgjësi publike, të pa marra në mendimin tim. Është këtë vëzhgimi drejt? Është një, paka shumë një aspekt tjetër këj. Këj është një aspekt që dëshmonë se kemi vërtet korupcion tragjik, se kemi sjellje kriminale të ndaj pasurisë, ndaj në rastet konkrete. Nëse do ketë për sëri, kjo do të ishte një gjë që s'kisha për të pajtuar kur. Ose si me thënë, jo vetëm për të pajtuar, po nuk, besomni, po jo them shumë sincerisht. I kam parë ato pamje në atë portalin që unë drejtoj, në duket se njëherë kam transmituar, jo për arsye të fshehjes të zvërtetës, asë më shkon mendja, po për arsye se më kryon humnera në shpirt. Në më të shohat dhe unë tim ashtu, të shkaravitur me rrugë të reja të vendit, më dhe. Por, si me thënë... Do t'i kishtë ndodhë dhe Parisit, po t'i kishtë rënë ka shi për të përdorë prapë atë simbolike në kryeministrit? Apo do kështë rezistuar Parisi? Shiko edhe në Parisi nuk ndërtojnë rrugë shu. Po në Parisi nuk ndërtojnë rrugë shu, por edhe Parisi ka problemet e veta. Dëmë thënë, ne jetojmë në një, po të shkojmë, po të globalizojmë, që është që jetojmë në një situatë globale, besojmë, thuaj se katastrofike.